بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Ne do t'i tregojmë ti ngjarjet më të bukura për me shpallje se këti Kur'ani, e ti me të vërtet nuk i ke ditur këto më parë. A mos mendove ti se ata të vdekurit të shpellës dhe rekimit ishin nga mrekullit tona më të çuditshme? Kur djelmoshat u strehuan në shpellë dhe thanë: O Zoti ynë, na dhuron nga ana jote mirësi dhe na përgatit udhëzimin të drejtë në tërë çështjen tonë. Ne u vum mbuloi mbi veshët e tyre, ne i vum në gjumë, në shpellë për disa vite me radhë. Pastaj ata i zgjuam prej gjumit për të parë se cili prej tyre di grupeve ishte më preciz në njësimin e kohës së qëndruar gjatë. Kështu na sqaron Allahu për shokët e shpellës, në surën e shpellës, në Kur'anin që u shpall në shpellë. Të dashur miq, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mirë se vini në tregimin tjetër të radhës, Ashabul Kahf. Transmeton Ibn Xheriri nga Ibn Abbasi radiallahu anhuma që Muhammedit alayhi salatu wassalam i erdhi një delegacion nga hebrejt dhe nga mushrikët e Mekës që të pyesin për disa çështje të cilat nuk i din çdo njeri. O Muhammed, nëse mendon ti se me të vërtet je i dërguar i Zotit, na jep përgjigje në pyetjet tona. I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam i u drejtua duke thënë: E cilët janë pyetjet të juaja? I thanë: Na thuaj të vërtetën mbi shokët e shpellës. Na thuaj për gjigantin e tokës dhe na shpjego më shumë mbi shpirtin. Muhammedi alayhi salatu wassalam kërkoi nga ata që të vinë ditën e nesërme dhe t'ju jap shpjegime të mjaftueshme për pyetjet e kërkuara. Ai shpresoi në shpalljen e menjëhershme të ajeteve të Kur'anit, të cilët do ta mësonin për këtë ndodhi, gjë e cila nuk ndodhi. Të nesërmën erdhën ata, por i dërguar i Allahut ende nuk kishte përgjigje. E janë i nesër, do t'ju përgjigjem. Përsëri erdhën nesër, e Muhammedi alayhi salatu wassalam ende nuk kishte përgjigje. Kjo situatë u alarmua në Mekë, mbase delegacioni e priti përgjigjen e Muhammedit plot 15 ditë. Të gjithë filluan të qeshnin Muhammedin alayhi salatu wassalam, të gjithë filluan të tallin. Kjo temë dominoi Mekën edhe më gjërë. Në çdo shtëpi dhe në çdo qarshi fliteshte vetëm për këtë temë dhe vetëm për këtë skandal. Sikur të shiroj Allahu që e tërë Mekeja ta dëgjonte përgjigjen e tij, andaj edhe e vonoi, sa që u bën temë kryesore në çdo sokak të Mekës, edhe më gjërë. Sikur dëshiroj Allahu që kjo rëfim të kaloj dimenzionin e kohës dhe të vendit, dhe të arri tani më edhe deri në Zvicër, nga ku unë po a përcjell juve. Ditën e 15, Allahu e dërgoj Gjibrilin alayhi salatu wassalam me përgjigjet e duhura që sot i gjeni në kaptinën El Kahf.
në surën e shpellës, në Kur'an, që poashtu filloi shpallja e tij në një shpellë. Me dëshirë dhe entuziazëm të madh e priti i dërguari Allahut këtë ditë, pasi që pozita e tij në Mekë po përkeqësohej dita ditës. Ja Rasulullah, Allahu të bën selam dhe të thotë, kur mos thuaj për një punë do t'a bëj nesër, por thuaj do t'a bëj, insha Allah, nëse don Allahu. Muhammedit a.s. ju kujtua për njerë, se ai nuk ju tha atyre insha Allah, por thjesht do t'ju rafej nesër. Ky është një mësim i mirë për të dërguarin e Allahut dhe për gjithë muslimanët. Vazhdon Gjibrili a.s. Ja Rasul Allah, ata të pyesin për shpirtin. Thua ju se shpirti është nga sekretet e Zotit dhe se ne nuk dim shumë për te nga kjo çështje. Po ashtu të pyesin për gjigantin e tokës, për Dhulkarnejnin. Thua ju se edhe rëfimin e ti dhe tua përmendim në Kur'an. Kurse tani, po i kthehemi pyetjes për shokët e shpellës. Muhammedi alayhi salatu wassalam i të boj të gjithë ata që kërkonin përgjigjen dhe i thiri në një vend të caktuar për t'u anis përgjigjet e kërkuara. O populli im, dëgjoni mirë për pyetjet e juaja. Aty diku 150 vite para ngritjes fizike të Isaut a.s. për të Zoti i ti, rrethinën ku ai jetoi e sundon të një perandor me emrin Dekius. Ai ushtron të dhunë të madhe me njerëzit që besonin në një Zot. Andaj atyre që ende kishin fejnë e vërtet të Isaut a.s., kjo bëri që një pjesë e madhe e popullatës të shpërngulen nga ai vend apo të ngjiten në kodrat për rreth dhe të jetonin disi fshehurazi. Ai detironte njerëzit të kthehen në idhujtari dhe paganizëm dhe të largohen nga besimi i monoteizmit. Transmetohet fakti që ai mbante shënime për njerëzit të cilët thernin kurbane për zotrat e tij, në mënirë që të mësoj se kush nga banorët nuk i nënshtrohet besimit të ti politeist. Në çdo fest fetare, perandori të bon të njërzit dhe kryon të një atmosferë impozante në qendër të qytetit, duke prezentuar kurbanat dhe sakrificat që populata i bon të për te dhe zotrat e ti. Deshti Zoti që disa djelmosha të qëndronin afër njëri tjetrit, pa u njohur në holësi. Në fytyrat e tyre u hetua se i ignoronin këta vepra dhe se nuk besonin në atë që e shikonin. Ata pyetnin njëri tjetrin se çka mendojnë për këtë situatë. Edhe pse u friguan të flasin shumë ndërmjet veti, nga se frikoheshin mos vall që pyet si mund të jetë nga informatorët e perandorit. Përsëri e bën të qartë njëri tjetrit se kjo punë është e shumtuar. Këta gjelmosha të rinj nuk qëndronin në listën atyre që thernin kurbane. Mbreti u atërhoqi vërejtjen, që mos vall ata kanë lajthitur dhe se ata i pret dënimi dhemshëm nëse të rrëftojnë zotrat e ti. Me këta, Allahu ashtoi udhëzimin atyre edhe më shumë. Gjithandej vërehej se këta gjelmosha takoheshin me zvete edhe praktikonin lutjet e tyre fetare. Paria e qytetit iftoi ata në një diskutim të hapur dhe u apërcjelli mesazhin e mbretit se kjo ishte vërejtja e fundit dhe se pasaj vjen dënimi dhemshëm.
Njëri nga ta u ngrit në këmbë dhe ju tha: O populli im, po a bëj me dije se Zoti ynë është ai që i krijoi qiejt dhe tokën. Dhe ne nuk i nënshtrohemi asnjë zoti tjetër përpos atij të vetmit. Kjo më aniti të gjithë. Kjo bëri rëmuj në tërë qytetin. Kështu që mbreti urdhëroi që secili që pohon besim tjetër jashtë besimit të tij, të vritet. Ushtria nisi patroll gjithandej. U vran një numri konsiderueshëm i popullatës. Edhe pse mesin e të vrarëve kishte njerëz që pohonin besimin e mbretit. Por ama, kush ju beson atyre çka thonë? Ai që vendos nëse besonin drejt apo jo, ishte mbreti. Allahu u amëncoi këtyre djelmoshave të largohen nga qyteti dhe të ngjiten në kodrat e larta. Ata kaluan një rrugë të gjatë në përmale dhe me frikë brenga të shumta për jetën e tyre. Të raskapitur, arrin në një majë të malit. Në anën e pasme të majës kishte një shpellë të vogël dhe që nuk binte në sy fare. Kur kuptoi populli i tyre se ata nuk gjenden mesin e tyre, dolën t'i kërkojnë dhe kishin urdhër që t'i vrasin ku t'i gjejnë. Këta shokët hyrën në shpellë, u ulën sa të pushojnë pak. Nga rruga e gjatë, po e hetojnë si janë shumë të lodhur dhe po koten. Andaj i u lutën Zotit për para gjumit duke thënë: O Zoti ynë, na dhuron nga ana jote mëshirë dhe na udhëzot drejt në çështjen tonë. Ata i zori gjumi më njëherë. E Allahu bëri që ata në gjumin e tyre të thellë të mos ndjejnë as frikë e as uri. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam vazhdon të shpjegoj të gjithë të tjerët të gjonin. Muslimaneve për rreth të dërguarit të Allahut po ju shtohej edhe më shumë imani. Allahu Akbar. Ja Rasulallah, Allahu bëri që këta gjelmosha të flejnë gjatë dhe t'i mbrojë nga kimbret mizor. Ai bëri që dielli të depërtojë në shpellë çdo ditë dhe i rrotullonte ata në çdo mëngjes dhe në çdo mbrëmje, gjatë lindjes dhe gjatë perëndimit të diellit. Një herë në të djathtë e një herë në të majtë, që mos ju dëmtohet trupi i tyre. Shpjegon Gjibrili a.s. E i dërguari Allahut u aparcjell mëtej të grumbulluarve, që nuk ishin pak në numër. Pejgamberi Allahut vazhdon dhe të tjerët dëgjojnë. Ata ishin 5, 6 apo 7 gjelmosha, e Allahu e din më së miri numrin e tyre, dhe ata kishin me vete 100. Kur u zgjuan, ata e hetuan se kishin fletur shumë, por nuk ishin në dijeni të qartë se sa gjatë kishin fletur, 1, 2, apo ndoshta edhe 3 ditë të tëra pa u zgjuar fare. Ata ndjejnë urri të madhe dhe nuk kishin ushqim me vete. Andaj vendosën që të dërgojnë njërin nga ata në treg që t'ju sjellë nga ushqimi i freskët dhe i shëndetshëm. I dham ca monedha të parave që kishin me vete dhe porositën që të mos bjerë në sy. Blej ushqim dhe kthehu sa më shpejt. Ai zbriti nga malet në qytet. Mirë po, qyteti ishte rritur shumë fish më tepër. Shtëpijat, tregu e njerëzit nuk ishin të njëjtë, bile edhe mënyra e veshjes kishte ndryshuar. O Zot,
A mos val kam gabuar rrugën dhe kam ardhur në një qytet të gabuar. Lëvis andej dhe këndej, por nuk është mundur të kishte gabuar qytetin, se nuk kishte qytet tjetër aq të afërt me kodrën të cilën unë gjitën dikur më herët. Sidoqoftë, ai i u afrua një tregtarit dhe kërkon të blej ushqim. Tregtari përgjigjet me një akcent pak më ndryshe në shqiptim të fjalëve. Por, ndoshta ky tregtar nuk është nga rrethina jonë, mendon djaloshi. Ai zgjedh ushqimin e dëshiruar dhe nxjerr monedhat ta paguaj ushqimin. Tregtari habitet me paratë e tij dhe i thot: "Nga i ke këto para?" "Të mia janë. Pse më pyet?" përgjigjet djaloshi. "Të pyes se këto para kanë qenë të vlefshme në kohën e perandorit Decius. Ajo kohë ka qenë para 300 viteve diku. A dëshiron të më mashtrosh me këto para?" "Jo, pasha zotin, më falë. Ndoshta isha pak sa i hutuar në përzjedhje në monedhave. Më falë të lutëm." A i vazhdoj të pyes njerëzit gjithandej. Pastaj u vërtetua se për habi të madhe, ata pas kanë qenë në shpellë 300 vite të plota, përderisa qyteti kishte ndryshuar plotësisht, bile edhe mbreti kishte me qindra vite që ishte tani më i vdekur. "Ja Rasulullah, ata kanë fletur 300 vite dhe 9 të tjera," i thot Gjibrili a.s. Përderisa shokët në shpellë presin ushqim, që tani më povonohet, këta po merakosen edhe për shokën e tyre. Mos vallë e kanë hetuar, mos vallë e kanë vrarë. Duke qëndruar në prag të shpellës dhe duke shpresuar që shoku i tyre të afrohet, po shohën një grumbull të njerëzve të cilët po ngjiten kodrës për slarti. "O, Zot, na mbro, tash jemi keq. Ndoshta nuk ishte ide e mirë që e dërguam për në trek." Për habi, shoku i tyre afrohet dhe duket që ishte i kënaqur dhe i buzëqeshur. "Dilni të gjithë, dilni nga shpella. Ka kaluar koha e fshehjes." Të gjithë dalin nga dalës, por të kujdesshëm. "Na trego shoku ynë, çka u bë?" "O vëllezërit e mi, ne nuk kemi fletur 1, 2 apo 3 ditë, por 300 vite. Në qytet ka ndryshuar gjithçka. Ja edhe paria e qytetit ka ardhur t'ju përshëndes dhe po habitet me rastin tonë." Ata hëngrën dhe pinë nga ushqimi i sjellur. Pastaj u ulën sërish në shpellë dhe dëshironin të lëshojnë shpellën e tyre me lutje dhe dua, ashtu si për e bën edhe kur hynë. Dëshironin ta falënderojnë Zotin për këtë mirësi dhe nisën në lutjet e tyre. Gjatë lutjeve të tyre, Allahu e dërgoi melekun e vdekjes dhe u amori shpirtin duke qenë të përkullur. Pejgamberi i Allahut, sallallahu alaihi wasallam, e përfundoi përgjigjen e shumë pritur. Delegacioni qëndroni habitur. Këto informata nuk mund të vinë nga një njeri i thjesht. Ky me të vërtet është profeti i Zotit, i cili e dërgoi edhe Isaun edhe Musaun para ti. Por mekasit vazhdojnë në mos besimin e tyre. Ata menduan se kjo dritë do të shuhet në qofë se Mekeja nuk do të pranon të Islamin. Mirë po, kjo dritë vazhdoi në gjithë dynjan,
edhe deri këtu në Zvicër, edhe gjithandej. Edhe ne e vërtetojmë se je i dërguar i Zotit, ja Rasulallah. Edhe ne e vërtetojmë se je i fundit i të gjithë pejgamberëve. Edhe ne e vërtetojmë se jemi ummeti yt, ja Rasulallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Përgatiti dhe lexoj Bekim Alimi.